nisur e pasuruar kurorën dhe tokat e begatat lisusit ton t'lasht. Ajo tashme ka gjetur vend dhe është futur masivisht si pjesë integrale gastronomisë së Lezhës, e cila po konkuron ndenjësisht në turizmin elitar në shkallë kombëtare dhe megjëherë. Në promovimin e fesës popullore të Shegës, është përfshirë dhe komuniteti biznesit të cilët Shegën tashme e kanë si një kulturë kultivimi dhe pjesë integrale e menyës tyre. E sot marrin pjesë në parajinin e fesës Shegës, mrizi i zanave, rapsodia, Shega Nika, Arber Avdia, Colors of Zadrima, Shkolla Kolinxhoka, Kompleksi Lalanu, Afrodita Gjoni, Vasili Poçeri. Breathe like the wind again, selfie shaking.